Shantazhi seksual me përgjimin e padëgjuar të Elisa Spiropalit, që pas publikimit të skandaleve të Bild, një persekutim i vërtet mediatik po ushtrohet ndaj ministres Elisa Spiropali, duke lidhur emrin e saj me një audio përgjim me sfond seksual. Përfaqësues të lartë opozitës, ish deputet të Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, kanë hedhur aty këtu në për reagime publike aludime të rënda. Dikush i përmend se rilindasit nuk i kanë problem marrëdhëniet jashtë martesore, dikush tjetër se duhet të shtrëngojë ushkurin e të mbathurave dhe një tret se pasi Rama të bjerë në burg do të ndërtohet një qelie për bashkët në çift ku për krah ti do të jetë dhe Eliza. I pari që hapi këtë lojë ishte deputeti Edi Paloka, në një status që botua nga të gjitha mediat pranë Partisë Demokratike, ku thuaj se fjala që ose për Elisa Spiropalin ose për Blerina Gjulametin ish deputeti shkroi. Thuhet se në përgjimet e rallës që do të publikoj Bild, dalin një dy heroina të punës socialiste, Allari Lindase, qoftë larg të konfirmohen nga përgjimet që pritej të publikoj Bild, informacionet që kanë qarkulluar në Dibër për aktivitetin e këtyre shoqeve të rilindjes. Me gjitha të, këta sorosianët nuk e kanë problem prishjen e familjeve. Pak dit pas kësaj insinuate, antarja e kryesisë së LSI-së, Elona Guri, ka bërë insinuata edhe më të rënda. Guri që njihet si një njeri shumë pranë metës dhe kryemadhit, shkoi edhe më larg, pasi përdori fjalën me kod Piruni, që Elizës ja thon edhe të tjerë. Ajo shkroi një status të rënd me titullin Dy fjalë për Elizën. E ke provuar dhimbjen e Pirunit? Do prap një Pirun nga shefi jot? Shtrëngo ushkurin, se lastiku të është këputur, mos u hallakat shumë se edhe grua e martuar, ups, ju të rilindjes se keni problem. Pra, njësoj si në insinuatën e Palokos edhe te Guri flitet për grua të martuar dhe për prishje familje që rilindasit apo sorosianët nuk e kanë problem. Shantazhi bëhet edhe më i madh kur pasi flitet për tradhti bashkëshortore, aludohet dhe se me kë është kryer ajo. Krejt e pavështaqme, i vënë në gojën e një vajze të re, Kejdi Mehmetaj, hamendësohet se pjesa adulterit është Edi Rama, pra se raporti është disi më ndryshëm nga ai mes Skënderbeut dhe Mamicës. Fare padroje, Mehmetaj i shkruan një mesaj të patësip ministres, Elisa Dogana Pikal, ujësielsi pik fërë, përgjime pik gëe, miliona pik euro. Kur shefi jo të bëjt gati për të shkuar pas hekurave, do t'i bëjmë presidentit një kërkes të veçantë, të kryohen disa qeli mix, bura dhe gra, që t'i shërbesh edhe aty me devot shmëri. Pra është e qartë se çfarë zhurme dhe thashe theme kërkojnë të përhapin eksponentët e opozitës. Ato për një raport jashtë profesional me Ramës dhe Spiropalit. Dhe kjo e bën këtë metodë komunikimi të shëmtuar. Natyrisht, nëse kishin vërtet përgjime apo fakte për një lidhje jashtë martesore me skreut e ekzekutivit dhe një prej vartëseve të ti, më publike, ata ishin në të drejtën e tyre ta publikonin atë, sepse kjo i ka përzen kufit e një voyeurizmi meskin dhe është një afer me interes publik. Por nëse kjo ekzistonte, denoncimi duhet bërë në mënyrë serioze dhe me përgjegjësi. Kurse forma e shantazhit me copra fjalësh dhe thashethemesh, me insinuata pa fakte, me kërcënime të koduara, më shumë se sa përdos shtratin bashkëshortor të Elizës, dërmon kauzën opozitës që hiqet si kur flet në emër të zbardhjes së të vërtetave.